Vetëm pak orë pasi parlamenti autorizoi prokurorin për arrestimin e deputetit socialist Armando Prenga, një tjetër deputeti socialistës po i qarku të Lezhës, ka dorëzuar mandatin e deputetit. Bëhet fjalë për deputetin Arben Doka, i cili është drejtuar me një letër të hapur grupit të Partisë Socialiste, ku i sqaronte dhe arsyet se përse mori këtë vendim.